Vazhdon hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe thot: "Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah." Kush i ambulon muslimanit një mangësi, pa marr parasysh në çfarë aspekti është ajo mangësi, qoftë mëkat, qoftë emet, qoftë diçka tjetër, Allahu do t'i ambulojë mangësitë e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Kjo është mirësi e madhe nga Zoti i Madhënuar që shpërblen atë person, atë musliman i cili i ambulon vëllait vet musliman mangësitë e tij, i ambulon tmetat e tij. Dhe duhet ditur se çdo njeri ka mangësi, çdo njeri ka gjunahe. Nuk ka njeri mbi rruzullin toksor që mund të jetë pa mangësi ose pa gjunahe. Për këtë Allahu na ka bë thirrje përmes pejgamberit të tij alayhi salatu vesselam, që t'jemi ne prej atyre që i mbuloj mangësit e njerëzve, mangësit e muslimanve, gjunahët e muslimanve, dhe mos t'i zbulojmë ato. Dhe Allahu për këtë na shpërblen dynja dhe ahiret, na i mbulon mangësit e tona që i kemë këtë botë, dhe aje që është më kryesore, Allahu na mbulon prej mangësive në ditë kur dhe dalmi me dhanë logari, pra në këtë ditë vendimtare. Tu kësha me cek një gjanë e cila është shumë me rëndësin ditët cilat ne pojetojmë. Jo rallëherë shohim në rjetet sociale video apo fotët ndryshme, apo fjallët ndryshme që janë thonë nga njerëz, ndoshta jo me vedijet plot, ose janë ingjizu ose fotografu duke e bon dhe një mëkat, apo është fotografu ose ingjizu ndë një mangësi e tyre, dhe është përhap në rjetet sociale. Dhe pastaj ato video ose foto apo fjalë tyre, për cilat në fakt ato njën keq që i kanë bën ose i kanë thonë, marrin hovë dhe bëhen objekt tallje. Muslimani këtu duhet të ketë shumë kujdes, nga se ne jemi thirrur prej Zotit, siç na ka tregu pejgamberi alayhis salatu wassalam këtë hadith, që me i mbulu mangësitë e tjera, jo me i shfaq ato, jo me i ekspozu ato, jo me i shpërnda ato, jo me i pëlqy ato veprime të atyre personave që shpërndajnë gjana tila. Nga se shpërblimi ose ndëshkimi që neve na vjen, është si rezultati asaj që neve projmë. Nëse ne sot jemi shkaktar që një vla jo një musliman njëhet rahat për shkak të mbulesës që ja kemë bon, një mangësi që e ka pas, duhet ditur se Allahu ka me bat njëjtën me ty. Ka me ta mbulu atë mangësi që ti e kenë këtë botë dhe në botën tjetër. Po në të kundërtën, duhet ditur se nëse ne jemi shkaktar që një mangësi, apo një mëkat, apo një fjale cila është thonë nga dikush, pa e menduar mirë, shpërndahet nga ne, dhe tjerë qeshin me ta, dhe tjerë të kuptojnë këtë mangësi të këti personi, përmes shpërndarjes tonë, përmes pëlqimit tonë, përmes komentit tonë, duhet ditur se Allahu na sprovon vetët tona. Nga se shpërblimi dhe ndëshkimi është si rezultat i veprës tonë. Është rregull ku thot el jazaa u min jinsil amel, pra shpërblimi njëjtën kohë dhe ndëshkimi është si rezultati asaj që ne punojmë. Për këtë vëllezër, ne du t'jemi shkaktar që t'i mbulojmë të metat, mangësit dhe mëkatet e vëllezërve tonë, motrave tona. Mos bëmi ne shkaktar që ato të përhapen tek njerëzit. Nëse një ditë, Allahu mund t'i zbulojë mangësit, mëkatet dhe gabimet tona para tjerëve si rezultati veprës tonë. Se cilin nga ne kemë mangësi, se cilin nga ne kemë mëkate, dhe nëse ne i zbulojmë mëkatet e tjerëve, me një tardhë me tafërt, është frikë që ne t'jemë në vendin e tyre. Pastaj duhet ditur se ai personi cili merret me tmetat e të tjerëve, me mangësitet e tjerëve, me gjunahat e të tjerëve, dhe nuk ja umbulon ato, Allahu e sprovon në vetën e ti. Si që ka thonë Hasan el Basri, Allah e mëshiroft, thot kam njohur njerëz që kam pas shumë pak mangësi. Në momentin që kam fillu me u marrë me mangësit e tjerëve, Allahu i ka sprovu në vetët e tyre.
nga se ai i cili e mbulon një të metë të muslimanit, një gjunat të muslimanit, apo një vepër për cilën muslimani një të keqë nëse i zbulohet, Allahu do të na imbuloj të metat tona në këtë botë dhe do të na imbulon të metat e tona kur do të dalmi para ti me dhënë llogari. Pra lusim Allahun që të na ban neve prej atyre që jemi shkaktar në umbulu të metat e vëzërve dhe motrave tona dhe mos të jemi shkaktar që ato të përhapën tek njerëzit dhe të banë objekt talje tek tjertë për shkak neve.